Faleminderit që po i përcjellni këto seanca maratonë që po ndodhen të organizuar nga Lëvizja Vetëvendosje. Ajo çfarë po ndodh vërtet është për keqardhje, e thanë edhe parafolësit, është shkelje ligjore, është shkelje kushtetuese, është shkelje e rregullores së Kuvendit të Kosovës, mënyra e ndryshimit të votimit. Dhe ajo çfarë po ndodh tash po kërkojmë votë për formimin e një komisioni, ndërsa nuk e kemi emrin e kandidatit. Çdo herë kur propozohet, qoftë nëpër borde apo nëpër agjencione, fillimisht vijnë emrat e kandidatëve dhe më pas ne e dimë se për çka po formohet ai komision. Këtë radhë na nuk e dimë se për cilin kandidat po formohet ky komision dhe po procedohet, nuk i kanë votat për formimin e këtij komisionit, nuk i kanë votat për lojërat e tyre politike që po i bëjnë, dhe nëse nuk ndryshojnë qasje, e kështu do të vazhdojnë dhe faji është i Lëvizjes Vetëvendosje. Këto janë taktika të Lëvizjes Vetëvendosje që po e keqpërdorin pozitën e kryesuesit, sepse është zoti Dehari i cili është i Lëvizjes Vetëvendosje dhe i gjori po punon sipas skenarëve të Lëvizjes Vetëvendosje. Faleminderit. Fillimisht në hyrje zoti Haradinaj tha se ka indikacione që do të ndërrohet kandidati. Cilat janë informacionet që ishin dhe cila është arsyeja që zoti Haradinaj e lëshoi mbledhjen edhe pa nisur takimi? Zoti Haradinaj ka pas agjendat e tij personale dhe tash si kryetar i një partie politike nuk mundet çdo 48 orë të vijë të qëndrojë kështu duke pas edhe agjendat të tjera. Kjo ka qenë arsyeja që e ka lëshuar sallën për shkak të agjendave, ndërsa për ndryshimin e emrit duhet Lëvizja Vetëvendosje të ndryshojë ta deklarojë ndryshimin e kandidatit dhe jo të merret me maskarade të tilla që fillimisht formohet komisioni Dhe me pas dikush prej Lëvizjes Vetëvendosje të del dhe të propozojë kandidatin për kryeparlamentar. Ne në fakt edhe nëse formohet komisioni, ne nuk e dimë se për cilin kandidat po formohet komisioni, sepse po e shihni që s'po bëhet publike. Kjo është një taktikë e Lëvizjes Vetëvendosje në mënyrë që të mos thuhet që Albulena Haxhiu dështoi për të dhjetën herë për t'u bërë kryeparlamentare, por në fakt është i njëjti emër, sepse po të kishim pas emër tjerë, do e kishin propozu dhe do e kishin deklaru para seancës plenare. Faleminderit.